Në horizontin e kësaj lagjeje të qytetit Syracuse, në shtetin New York, shfaqen konturet e larta të një godine me tullat kuqe, në majat e së cilës gjysmë hënat kanë zvendësuar kryqet që lartësoheshin drejt qiellit. Godina njihet me emrin Xhamia e Jezusit të Birit të Marisë. Deri 4 vite më parë, ajo njihej si Kisha e Trinisë së Shenjtë. Kur hyn brenda, përballesh me një mbishkrim nga Kurani të gdhendur në dru. Allahu do t'i falë të gjithë, pavarësisht mëkateve të tyre. E them gjithnjë se këto mure kanë pritur ta dëgjojnë Kuranin për 100 vjetësh. Kjo ishte ndjesia që pata që në fillim. Zoti Suli ka marrë pjesë që në fillimet e rrugtimit të kësaj kishe të shndruar në xhamin. Ai pranon se nuk ishte e lehtë të dëgjonte thirrjen myslimane të namazit përmes ekove të një godine kishe. Disa njerëz u zemruan, persona që nuk i njihja u zemruan me mua personalisht dhe më fajsonin me që jam amerikan. Ndërtuar në fillimet e shekullit të 20, kisha e Trinisë së Shenjtë shërbente një popullsie në rritje emigrantësh gjerman dhe italian. Shumë njerëz pagëzoheshin, martoheshin dhe varroseshin këtu, por ndryshimet demografike nuk e favorizuan këtë kishë. Besimtarët u larguan nga qyteti drejt rrethinave dhe u zvendësuan nga val të reja emigrantësh dhe refugjatësh, shumë prej të cilëve musliman. Bashkëtoni me shumë grupime të larmishme, me kalimin e kohës e pranuan idenë e shndërrimit të objektit në xhami. Në vitin 2010, Dioqeza Katolike e Sirakuzës e mbylli kishën në kuadrin e një rikonfigurimi rajonal. Megjithse pati oferta 3 herë më të larta për ta shndruar kishën në një klub, ajo i u shit një grupi musliman me një çmim shumë më të ulët, në mënyrë që Zoti të vazhdonte të adhurojë në shtëpinë e tij. Në vazhdim filloi rehabilitimi i godinës. Stolat e kishës u hoqën dhe druri i tyre u përdor për të rregulluar dyshemen. Mira kryqe nëpër mure u ridizenjuan ose u mbuluan me bojë. Kryqet miçati u zvendësuan dhe u ruajtën si një kujtesë të çmuara të kaluarës së godinës. Na duhet të mbledhim fonde të tjera që të zvendësojmë këto dritat. Është pak errët këtu. Xhamia dallon nga të tjerat në zonë pasi nuk ka një kthim të veçantë apo një mur që të ndajë burrat nga gratë. Nuk ka një imam të emëruar apo person të caktuar për thirrjen e namazit. Ideja është se xhamia u përket të gjithëve dhe kushdo mund ta bëjë thirrjen. Si 14 vjeçari Sayad Samir nga Afganistani. Praktikohesha vetë dhe njerëzit në xhami më inkurajuan që ta bëja unë thirrjen për disa ditë. Refugjat nga disa vende jetojnë pranë xhamis, por ajo i shërben një komuniteti ku bëjnë pjesë jo vetëm musliman. E perceptojnë vërtet rolin e tyre si në shërbim të të gjithë lagjes. Depoja e tyre ushqimeve është e hapur për të gjithë, për piknike dhe aktivitete verore, pra janë partnerë të mrekullueshëm të komunitetit, të cilët duan të shërbejnë të gjithë komunitetit dhe jo vetëm antarëve musliman të tij. Yusuf Suli thot se nuk duhet besuar gjithçka që shikohet në media, pasi në kundërshtim me disa perceptime, Amerika ka një sasi të jashtëzakonshme njerëzish mikpritës që përqafojnë diversitetin dhe që i duan njerëzit për atë që